Live from Tirana. Live from Tirana. Përshëndetje dashur, mirë se vjen në Live from Tirana. Faleminderit shumë, faleminderit. Si po ndjehesh një herë? Mirë shumë. Tirana është shumë e bukur, më pëlqen shumë. Si jam gjithmonë disponim kur vi. Do të thënë se Diona është akoma më interesante kur e njeh, kështu që besoj që edhe ata që i kanë dëgjuar muzikën, muzikë pop shqiptare, siç jemi mësuar të dëgjojmë gjithmonë këngë që janë kthyer tashmë në hite me 20 milion views etj etj. Edhe duke dëgjuar në bisedë do të marrin shumë nga ajo Diona. Si është ky vit për ty, si po shkon karantina, të ka penguar në një çik për pjesën e muzikës? Na ka prish pak planet karantina. Besoj që gjithkujt ja ka prish pak planet. Mirë ka shku, ka qenë një vit interesant, me thonë, të paktën. Shumë planet që i këve që i kom pas, nuk jenë bo që ashtë të udasht, pak a shumë me spontanisht mi qitë kongët edhe me punu. Në i bashkëpunim që kishtë ndërmën të asilje, por? Po, veç ka njerë me ndoj që ndodhin këto sene del të qka dhe ma e mirë. Ka ardhe një bashkëpunim shumë e mirë që kam u lancu edhe pak më një të huj. Së po zbuljaj pak më asë që më shumë. Shë përshatë është spanyol. Ja, së zbuljaj më shumë franqikas. Ma të rejim. Aja në kamura. Jo. Kaç po. Gjithsesi, Gjani u publikua vetëm 2 ditë më parë. Mos gaboj. Po. 2 ditë më parë. Deri në këtë moment, si të zhdukur ty nga komentet që ke marrë, qoftë nga njerëzit, qoftë nga fansa, qoftë edhe nga ata të cilët ti ke miq dhe janë në industrinë e muzikës? Shumë pozitive ka qenë. Kan komentuar shumë në videoklip, po ashtu edhe në këngë, komente kështu shumë i mirë që u konë është që konga u përshtat shumë me videoklipe dhe po më doke që kanë pa krejt punën sa shumë këm punun që të projekt, po më doke të ushfa që tash edhe pe appreciate, shumë thonë, pe vlerësojnë shumë. Po e vlerësojnë të fërë, si është shumë. Ndërko, në fakt, ne kemi parë që Diona ka bashkëpunuar me disa nga emrat më të njohur të muzikës shqiptare. Vlen për të theksuar që deri diku ti e cilësuar si një mikesh shumë e mirë edhe e Ledrit. Po, apo ja. Po, po. Tani, pyetja që më lind mua natyrshëm, kur do kemi një bashkëpunim me Ledrin? Tani unë e di që ai është i zënë se i lind edhe. Ai është ka plane të tjera. I lind fëmia. Po, ai fokusim po më duket një herë për një herë ka në bebin që kam i ardhur tash. Se di, në të ardhmen kur si dihet, unë Ledrin një shumë atë edhe ka qenë një prej artistëve që më ka suportu shumë prej fillimit edhe më ka full shumë kështu para se me hinë industri, se që kam pres, kështu që besi që kur vjen diçka ka marrë dhe e mirë, po. Okej. Ja, më do këtë ka plane tjera. Tani, fokusin Ledri e ka tek fëmija. Po. Ti ku po. E ke fokusin aktualisht? Ona e ka... Te fëmija e ka... Ona e fëmina ka muzikën, halo. Kështu që që ato përre se pe këshire i mirë, pe... E kuptoj. Të gjithë artistët në fakt kanë atë periudhën e tyre kur në studio kanë periudhën e inspirimit, të momentin atë që i vjen teksti ose melodia, por duhet theksojmë që artistët kanë edhe jetën e tyre jashtë studios. Si është dita e Dionës? Si është Diona në atë kohën e saj të lirë, në atë momentin e saj, le të them deri diku adoleshentesk? Po, Diona është shumë shpirt lirë, me thonë. Je tipi çmendur kështu? Pak po. I ka momentet e mia, do. I ke momentet e tua. One them, ose jam kështu krit për tokë, kështu shumë slow, shumë pa energji, ose jam shumë full energji, identi për nuk kam kështu mes, që ashtu edhe më varet për disponim, të se kam shumë disponim, ose jam shumë. Ne tem dite, sot kemi pikërisht këtë gjë. Dhe diku mund të cilësohet shmënduri. Ti kur ke shënë e vogël, ke bërë ndo një vjedhje në thonjë za kështu të vosh, këtë ke marrë një stirë lap paleni, çokolat paleni. A din që kom vjedhë një herë, shumë e vogël në Spajnë, më duke kam qenë me familje, edhe unë në kolis, mami më shpike edhe e kom po një asë keychain, që më thonë. Po, mbajtë e qenë, po. Edhe gjithë shumë pëlqej, edhe unë e majtë a ndorë me mendje që kom i thonë blema, edhe delë mami për të kujë. Kështë arru krejtë me më thonë, hej, kërë kom po thash, o mami, shë kom ups, sorry. Shë që pa dashje ka qenë. Do më thënë e paske bërë dhe ti një kështë të voqë. Pak, po, pak. Gjona, unë kisha një pyetje gjatë bizetës që po bënim pak më parë, kuptoha që si një vajzë që e lërëson shumë barazinë të gjithë njerëzve. Si vajzë, si gotës, jë ndirë në njerë, kënë ndirë seksizëm në industrinë në muzikës shqiptare, sidomos në krasi me Britaninë e Madhe, për shumë.
Pa tjetër që po, mendoj që është një problem që është gjithkohë për momentin, sidomos për femna, unë them në këtë industri është shumë e vështirë. Po si, si e ke ndjerë ti? Ka probleme që nashta nuk i kisha menduar në më herët, që shfaqen gjatë kohës që jetu punon, për shembull, fuqia e një mashkulli është shumë ndryshe se sa një fe, se sa një femër kur shkojnë në për koncert ose diçka, unë gjithmonë duhet të më pas dikon prezente, a den është gjithmonë ajo objectifies, as po dish më thonë, është objektifikime, po, pra, shikoj është një qenie seksi, po them. Po, na pak a shumë edhe që shparaqitim e gjithë shka në këqyri me një synë pak më ndryshe, shte që besoj që ka probleme që kësha, po, unë e kom gjithmonë luftoj për barazi gjinore, gjithmonë, edhe kom qef shumë e supertu femnen, edhe mos më një qatë ndjesi që na ime... Ke patur ndë histori prekse, për shumë, në një moment caktuar, ku mund të ketë shkruajtur ndë një vajzë, që ka dëshirë të bëhet pjesë industrisë muzikës, dhe tek ty ka gjetur vetë vetë ndoshta? Po, shumë, edhe unë bisedoj edhe shumë kam qef me bisedu edhe me fansa në Instagram që më kontaktojnë, ose një qik që më thot që shto kam qef më kom pjesë e industrisë. Unë edhe vetë, para se më hinë industri, kom full me shumë femra tjera që nështë edhe nuk janë kom pjesë e industrisë në kona muzikës. Cira kanë qenë idhujt e tu, dhe diku që ti ke kontaktuar, ose ke patur një moment, le temi kështu që je konfrontuar? Më jemi për me një, u kun me Elita Rudin, kemi bisedu një natë, edhe para se me, unë qatërër vishë shra në fillim të karierës, ajo kishte karierë shumë gjatë kështu në këtë industri, edhe kam ka jap shumë këshilla për shembull që nuk i kisha mendu. Për shembull, gjithmonë insisto sana që na shtave, a den mos vjen keq me insisto sana që takojnë, gjithmonë më di kanë ofër, a den gjithmonë më njerëz që kishat mi pas ofër, edhe s'po di, respektoj sa më shumë veten se kam të respektoj edhe tjerë. Ndërkohë ti ke patur një sukses të jashtëzakonshëm edhe në the top list, ku këngët tua janë pozicionuar edhe në vendet e para. Si e ke ndjerë, le të themi kështu, gjithë këtë suksesin të mbledhur bashkë gjatë gjithë kësaj kohe? Interesant. Ka ndikuar këtu, ke ndryshuar ti nga Diona e fillimeve? S'moj me thonë që kom ndryshu, kom su shumë, nashta kom jem rrit në atë aspektin që shmendoj edhe që ka pres edhe që shvepraj, po me ndryshu kështë thëllësisht qëfar karakteri jam ose diçka jo. Jo, alo, jem Diona, që ashtë që shkom qenë bejtit e sparë. Diona, unë të falenderit të mërësisht shumë që ishe me ne për gjatë këtyre minutave. Jam i bindur që do të kemi sërish mundësin bashkë për të folur për akoma dhe më shumë gjëra të tjera. Dhe kur të është bashkëgjimin të ndërkomtar. Absolutisht që po. Me gjitha të ju vazhdojnë që ndronin në Live from Tirana. Live from Tirana.